të Vëprizreni dhe Prizren Production organizojnë gjerimet e programit festiv të vitit të ri 2014. Gjerimet do të realizojnë hapësirat moderne të restorant luksori në dalje të Prizrenit, saktësisht në kilometrin e parë të magistrales Prizren-Prishtin. Të gjithë këngëtarët e interesuar mund të na kontaktojnë në këta numra telefonash. Afati fundit për dorëzimin e CD-ve deri më 7 dhjetor 2013 në orën 16:00.